Mirdita është një zonë me potencial të jashtëzakonshëm turistik, por mungon identifikimi dhe promovimi resurseve që ofrohen. Problematika bëri bash në një tryez diskutimi zyrtar të bashkisë, Biznes Inventas dhe individët që operojnë në fushën e turizmit. Këtë mënyrë shtrirja e gjithë këtyre operatorëve në të gjithë zonat e Mirditës, aty ku pikërisht janë këto zona turistike, do lehtësonte pastaj edhe mundësinë që turistët të vinë të kenë ambientet të rahatshme, kenë vendin ku mund të pushojnë, ku mund të shëtisin. Operatorët turistik thonë se interesi i turistëve për Mirditën vjen gjithnjë në rritje, por duhet unifikimi të gjithë aktorëve për t'i dhënë zhvillim këtij sektori. Shpresoj që të jetë marrë iniciativë dhe të na mbështesin me gjitha idetë tona që kemi, se nuk janë pak, edhe me gjitha gjyrat e turizmit që jep Mirdita. Në një këndë shumë të gjerë që njerëzit nuk e njohin akoma. Mirdita ka shumë potenciale, ku ka malet, ka gjelbrimin, ka mikpritjen se e vlerësojn turistet jashtë mase. Mjafton të mësojmë pak edhe nga thethi. A shumë e rëndësishme një bashkëpunim, një koordinim dhe me vlerësuar sa ma shumë gjanat e bukra që kemi. E pasur me bukuri natyrore, histori, kultur dhe tradit, Mirdita është një mundësi e mirë eksplorimi, por krahas mungesës së promovimit, problem bete dhe infrastruktura rrugore drejt destinacioneve turistike.